realisht procesi i ndërtimit të Kosovës është drejt për drejt mbështetur nga faktori ndërkombëtar për krahasim Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një numër i madh i shteteve të Bashkimit Evropian, përkatësisht edhe një pjesë e anëtarëve të NATO. Kështu që në këtë drejtim, lëvizja e Kosovës drejt respektimit të marrëveshjeve, përkatësisht zotimeve që ajo ka marrë, me automatizëm edhe bashkësia ndërkombëtare ka lëviz, dhe lëvizja e parë na vjen nga NATO-ja, pikërisht nga kjo strukturë e cila ka kapacitetet dhe mundësit që të parandaloj çdo eskalim të mundshëm të një situatë që mund bjen në Ballkanin Perëndimor, përkatësisht Evropën një blindore. Kjo për faktin se përpos që data 24 mars ishte kthesë historike, ajo ndroi edhe gjeopolitikën e Ballkanit, Evropës një blindore, dhe aktualisht vetëm Kosova dhe Serbia kanë met jashtë kësaj strukture ose kësaj aleance. Kështu që Kosova dhe qasja e saj është 100% pro NATO, jo vetëm në strukturë dhe reagim performancën e strukturës, por edhe në pëlqyshmëri të popullatës. Kështu që si pas sondazheve që jënë të përsëritshme kohë pas kohë nga institucionet që matin pëlqyshmërin dhe gatishmërin e integrimit, realisht jo vetëm në Kosovë, por edhe Shqipëri, sondazhet janë mbi 90% që popullata jo është interesume që t'jes pjesë e aleancës e euroatlantike.